Kreu I opozitës Sali Berisha këtë të mërkurë në një konferencë për shpopullimin, deklaroi se Shqipëria ka humbur 35% të popullsisë gjatë qeverisjes së Ramës, një rekord I zi në historinë botërore. Vetëm në hapësirën e Shengenit 937.000 shqiptar. Në qoftë se shtojmë vendet tjera, ne kemi humbur mbi 1 milion shqiptar, pra kemi humbur qartësisht rreth 35% të kombit. Berisha akuzoi kryeministrin Ramën për mos vendosjen e rendit të sigurisë, sipas tij në Shqipëri sot po vriten njerëz të pafajshëm. Vriten njerëz të pafajshëm pas një lidhje. Por gjithsesi brenda është mafia. Dhe ka një ngushëllim se sot rendi është më I mirë se kur. A ekziston drejtësia? Drejtësia nuk ekziston. Kreu I demokratëve gjatë fjalës shtoi se bizneset po përballen me një krizë të thellë, ku sipas tij ata dorëzohen dhe bëhen socialist. Problemi është se ato trajtohen ky regjim sillet ndaj tyre më keq se çdo pushtues. A mund t'imaginoni ju një qeveri që vjedhë shpërdorën në 9 muaj si pas kontrolit lartë të shtetit, aktualisht këti kontroli.